Në valën e parë të represionit, filluan shkarkimet e burgosjet e figurave më të larta brenda partisë. Viktimat do të ishin ata të cilët ishin vlerësuar si novator e liberal. Në lidhjen e shkrimtarëve dhe artistëve, kryetari Dimitër Shuteriqi u shkarkua në mbledhjen e radhës në muajin korrik. U zëvendësua nga dritëroha Golli, u dënuan me burg Edison Gjergo e Alio Seku, ndërsa piktori Edi Hila u dërgua si punëtor krahu në ndërmarrjen e rritjes së shpendëve. Ishte tensioni i madh se ajo kapte gjithë familjen, gjithë fëmijët, shëbuajtën fëmijët e mi. Unë ndonjë në Laçë, 18 vjetë kam ndonjë në Laçë. Deri në 91-shin jam kthyer këtu në Tiranë. Unë skenua një mbledhje të rëndësishme në kino studio dhe kur unë shof ato, shokët e mi të ngushtë se si më kritikonin për modernizëm, sepse ishte koha që prodhonte këto liksi. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që unë me vendim të organizatës partisë të kino studios u vendos që të largohesha përfundimisht nga kino studio për edukim pa afat. Jeta ime do të kishte marrë fund në fillim të vitit 74. Në gjendje të dëshpëruar, i kërkova takim Ramiz Alis dhe më priti dhe i thash, po largohem nga kino studio, e pranoj vendimin që është marrë, por jam bindur që s'kam bërë asnjë gabim. Atëherë Ramiz Alia, i cili për hir të së vërtetës i ka vlerësuar punën time, u trondit dhe u mërzit sepse po mereshin vendime jashtë dijenisë së tij.